Është koha që të flasim për edicionin e 4 festivalit Art Without Limit, të ftuar si që kemi paralajmëruar qysh në fillim të programit të mëngjesit, kemi regjisorin dhe producentin Pandeli Çeço. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët, Pandeli. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Gjithashtu dhe drejtorin artistik të festivalit Burim Halidi. Mirëmëngjes, Burim. Mirëmëngjes, mirë se gjetë. Mirë se na erdhët edhe një herë në studion tonë në këtë mëngjes për të shpalosur dhe programin e këtij festivali. Sot është dita e tretë, por fillimisht si ishin këto dy ditët? Dita e parë dhe dita e dytë. Të filloja me Pandelin. Po, në fakt ishte një surprizë shumë e këndshme. Vetë ceremonia e hapjes ishte një aktivitet më vete, me shumë performansa, sidomos nga artist me hapësirë të kufizuara, por përveç kësaj, juria gjithashtu u prezantua edhe ishte një spektakël më vete ceremonia e hapjes. Krijoi një atmosferë shumë të ngrohtë për gjithë të ftuarit, kështu që i përgëzoi organizatorët e festivalit për këtë. Të nesme, pastaj ditën e djeshme, kishim prap një aktivitet në një qendër me në Ferizaj me persona me hapësirë të kufizuar, ku aty patëm kontaktet e para edhe me personat vetë artistët edhe antarët e jurist, por nuk duhet të haroj këtu edhe paraditen e ditës të parë që kishte një shfaqje të shkëlqyer për nxënësit e shkollave me filma të animuar, me një program të zgjedhur posaçërisht për ata. Dhe e pam që kinemaja u mbush plot, interesi ishte jashtëzakonshëm nga fëmijët. Them se çdo gjë ka ecur shumë mirë. Unë jam për vete jam i surprizuar duke patur dhe një lloj përvoje nga festivalet e shoh që këtu ky festival jep shumë më tepër se sa filma, është ka shumë më tepër se sa aktivitetet e zakonshme, ka një gjithë përfshirje, jo vetëm për personat me aftësi të kufizuar, por në përgjithësi për gjithë shoqërinë, për çështje që na takojnë të gjithëve sot, pavarësisht nëse jemi në Kosovë, në Shqipëri apo më përtej. Filmat që kanë ardhur në festival tregojnë për një shtrirje gjeografike të jashtëzakonshme të festivalit, të mirë njohur tashmë në edicionin e 4-të dhe them se është një sukses i pamohueshëm. Po ç'na thot drejtori artistik i festivalit, Burim? Pandeliu përmbledhi shumë mirë, domethënë pak a shumë një ngjarje ku vetëm që desha me thonë për pos këtyre që i tha Pandeliu, kishim e një diskutim të jashtë zakon shumë dje mes autorëve vendor, autorëve të huj, po ashtu edhe pjesës të juris. Gjithashtu kishim pjesë marës dhe persona me aftësitë kufizuara, ku u bo një diskutim shumë interesant, me thonë mes një dalim mes shteteve të ndryshme, të përfshi Kosovën, Shqiprinë dhe shtetet e tjera, pasi që në kemë si vjetë kemë mësafirë më shumë se vitet e kaluara, kemë dikun rrëth 20 persona që kanë orë prej veneve ndryshme të Evropës. Festivali ka shku mirë, ka jetë shumë mirë, kemi posë kogja vështirësi për shkak që organizimi i një festivalit është jashtë zakonisht i fështirë në krahasim me organizimet e tjera, kështu mendojon për shkak që festivali jonë është një e ka një lloj serioziteti brenda ku gjithmonë gjonat duhet më shku si pas skenarit. Për shembull i kishim disa persona me aftësi të kufizuara që kam performu, sigurisht që duhet me qenë dhe ma diskutimi me ta shumë me afspigu ma ndryshme kur dalin para audiences, për shembull se shpesher për shembull personat autik nuk e durojnë zhurmën e madhe të aplauzave kështu me radhë. Tani duhet me diskutu mi para përgadit që publiku kanë me aplauzu, e kishim fatin që ti kem dy persona të jashtë zakon shumë. Dhe në fundi adolet me sukses, sigurisht. Me jashtë zakonisht me sukses, pa asë një penges, pa asë një problem që kishim që performun, dy persona të jashtë zakon shumë me autizm, performansa të jashtë zakon shumë, duke përfshirë edhe filmat edhe disa trailerat që i kemi realizu gjatë këti viti, ku të regojnë për arritjet e disa personave, në fakt disa që ne kemi mujtë mi marrë, ku ne do të vazhdojmë prap me hullumtimin e personave të tjerë që kam bo arritjet mëdhaja. Desha me cek, për shembull, një nga ta është Gersi Troka nga Tirana, i cili është i prekur me Down syndrome, në një kosisht është fituesi medaljes e artë në NOT në Berlin, në Komitetin Paralimpik. Gjithashtu kemi disa persona tjerë që kanë bërë arritjet mëdha brenda Kosovës. Ta cekë e kemi një kolege të juajën, Lume Berisha, e cila edhe atë e kemi pas pjesë të reportajëve tona.
Kemi bërë shumë gjona. E ciklu dhe pandeliu, ku ishim në Ferizaj, në Handifer, vizitum një organizat që kanë bitë 2000 persona, në aftësit kufizuara. Kishim diskutimet, kishim programin e fëmijëve që ishte jashtë zakonisht i mirë, duat falenderoj shumë shkollën fillore Ismail Qemali në Bregun e Diellit, gjithashtu edhe shkollat e tjera cilët i sollën nxënësat dhe u kënaqën me programin e fëmijëve. Pandeli, çfarë mund na thuash për filmat cilët janë prezantuar? Unë kisha nderin të isha pjesë e juristë të këtij edicioni, edhe të them të drejtën, ata filma që na takuan, ato kategori që na takuan ne, ishin filmat jashtëzakonshëm, të realizuar shumë mirë, me një kinematografi shumë të mirë. Mbi të gjitha, ndoshta për shumë prej filmmakers-tave është i rëndësishëm historia, do më thënë, thuhet që historia e mirë është një film i mirë. Dhe në përgjithësi historitë për persona që nuk janë në të njëjtat kushte me ne, nuk kanë, mund t'i quaj me aftësitë kufizuara, por në fakt ata janë njësoj si ne, do më thënë, shpirti i tyre është po aq luftarak sa shpirti ynë. Dhe të shikosh ata persona që ngrihen nga një nivel ndoshta për shumë prej nesh i paritshëm, që vazhdojnë, përballen me sfidat, i kalojnë ato, edhe në fund fare kanë sukses dhe na japin kurajo dhe ne gjithë shoqërisë i japin kurajo. E sjell kjo nëpërmjet një gjuhe filmike të shkëlqyer, nëpërmjet një kinematografie për mendimin tim për filmat që pash shumë të mirë, shumë të arritur. Krijon emocion shumë më tepër se sa, po themi, një film i gjatë, i kuruar, me buxhet të madh, apo me pjesëmarrës të njohur. Janë filma të shkurtër, janë filma që ndoshta nuk kam patur buxhetet më dha, por duket që janë filma ku është vendosur shpirti në radhë parë, ku është vendosur emocioni, edhe kanë arritur të nxjerrin mesazhet forta për shoqërinë, inkurajuese. Për mendimin tim, cilësia e festivalit është shumë e mirë, krahasuar dhe me festivalet tjera ku unë kam marrë pjesë. Dhe kjo kategori, kjo është sigurisht gjetje e stafit organizator, një tematikë e tillë është gjetje, dhe të them drejtën, edhe vende shumë të zhvilluara në Europë nuk e kanë një festival të tillë, një festival posaçërisht për persona të ndryshe, po themi, sepse në këtë festival mund të gjesh edhe filma për përveç se persona me aftësi të kufizuara, apo edhe filma për minoritetet ose për pjesë të shoqërisë të marginalizuara, që edhe ata duhet kenë zërin e tyre në një demokraci që duam të ndërtojmë. Sigurisht që edhe një person është shumë, duhet konsideruar si pjesë e shoqërisë. Dhe këtë e shef të gjithë filmat që kanë ardhur tek festivali Art Without Limit. E shikon që është bërë një punë shumë serioze, qoftë nga organizimi, qoftë nga autorët, dhe them drejtën, për të vlerësuar filmat ka qenë disi e vështirë, sepse filmat vinin nga kultura të ndryshme, nga shkolla të ndryshme kinemaje, por mesazhi ishte i fuqishëm tek të gjithë filmat. Ishte një program shumë i pasur, Burim. Po, e cekam më herët programi shumë i pasur. Realisht në fillim mendojshim me zvoglu pak si program, mirë po të po interesimin e të thash performancave ndryshme që kemi pas, që ata më shumë të interesum se na, pa tjetër që vendosëm i bat gjitha ato që i mendum, përshkak që dhe koha është pak e shkurt, ne kemi 3 ditë festivalin, gjithmonë tentojmë, fakt edhe kemi mbyllë me datën 3, sot pra, përshkak që është dita ndërkombëtare persona me aftësi të kufizuara, edhe nuk të shërojmë me elan me vazhdu matutje. Aktivitetet, si që i cekë edhe në fillim, kanë qenë të mëdha, në fakt do të vazhdojmë edhe sot me aktivitetet, do të vizitot qyteti i Prishtines me guid profesionale. Gjithashtu, në mbrëmje do të kemi hapjen solemne, në mbyllin, falni, se e më mësu me hapjen për fillimit edhe zdojnë amë mbyllin. Do të kemi mbyllin, ceremoninë mbyllis, do të ndajmë qmimet për fituesit, edhe pse pandiliu e ceki që kemi filmat që është zakon shme pas shumë fështirë, në fakt e kam pas juria shumë fështirë për përzgjedhje, po sigurisht që dikush do të fitoj edhe besoj që do tjetë edhe sante një natë madhështore, si që ka qenë hapja. Dhe pika veçante këtë edicioni është dhe antar juris kryesore James Martin? Po, realisht në kemë diso kategorit juris, duke përfshi pandelion në jurin kryesore, e përse ke James Martin është një aktor që ka fitu çmimin Oscar këtë vit, është pjesë e jona, po fatë kështë ka mujtë me orë në Prishtinë, mirë po i ka vlerësu filmat edhe në ka dërgu pikët e ti dhe do të të është kënaqësi që e kem një aktor nga Hollywoodi
Po ashtu, të ceki që kemi edhe dy personazh, apo dy autor shumë të jashtëzakonshëm, e kemi selektoren e filmave të Festivalit Sarajevës, është Elma Tataragish, një festival shumë i madh, siç e dimë gjithë. Po ashtu kemi një autore nga Gjermania, Cornelia Volk, është një autore filmave dokumentar që ka punuar me televizionet më dha si Al Jazeera, Arte, Arte 2, televizionet gjermane dhe franceze. Cornelia është këtu, do më thonë Prishtinë, është të shiu Prishtinë, është të shiu festivalin edhe filmat. Gjithashtu, shumë shkurtimisht, desh të amendojnë, kemi edhe jurin që përbot prej persona me aftësi të kufizuar edhe prej profesionistëve. Dhe kjo është një juri e jashtëzakonshme që zgjedhin një prej filmave që tregon për drejtat e persona me aftësi të kufizuara. Kemi jurin që tregon për animacionin, sigurisht, filmin e animuar, edhe këtu kemi një uri të jashtëzakonshme. Kemi një drejtoreshën e festivalit më të madh në Danimark, është një Viborg Film Fest, Animation Film Festival. Po ashtu është një ndër mos nicek të gjithë. Po ashtu kemi një juri shumë të veçantë këtë vit ku çdo vit na ndajmë një çmim për fuqizimin e gruas. Këtë vit ja kemi besuar organizatës Hive Hop, është një organizatë ku është gratë që janë pjesë e organizatës, janë mbijetuarit e kancerit gjirit, gjithashtu janë ato që luftojnë momentalisht me kancerin gjirit dhe ku ka më mirë se ato më na i vlerësu një film që tregon fuqizimin e gruas. Sa keni gjetur për krajen nga institucionet për realizimin e këtij festivali? Po, ndeshta ta falenderoj Ministrinë e Kulturës patjetër që prej fillimit e kemi pas pjesë dhe të festivalit dhe do më thonë na ka qëndru mbrapa. Gjithashtu është ambasada e Zvicrës që këtë vit na ka qëndru mbrapa duke po vitin e kaluar suksesshëm. Edhe këtë vit do më thonë ka qenë pjesë, është pjesë e jona, duke vazhdu edhe me ambasadën Austrisë ku gjithmonë e kem na sjellën autor ose na ndihmojnë me gjana të vogla, po edhe ambasadën Austrisë e kem që nga fillimi që në një mënyrë apo një tjetër gjithmonë ka qenë pjesë e jona dhe kështu me radhë do të thon kem disa sponsor që na kanë ndihmuar me një autor, me një diçka do të thon me një gjë të vogël, po që i falenderojmë shumë pse edhe ajo është një gjë shumë e madhe. Zotri Pandelo, Pandeli, në fakt, do të veçojnë do një nga filmat atë të gjithë janë, të bukur në mënyrën e vetë, kanë atë sensin, atë madhështin, që janë munduar autorët të paraqesin, por keni ndo një preferencë? Pavarësisht se... Si eksperti kësaj pushe, natyrisht? Pavarësisht se sot në mbrëmje do të jepen shmimet, unë nuk mendoj se do ndikoj me këtë që do them, por kam disa filma që më kam pëlqyer shumë. Është një film i kinemas iraniane që u shfaq mbrëm, Peri, që tregon për një histori shumë të dhimbshme të një vajze me raportet me tiatin, që është një hero dhe njihet më vonë se sa shoqëria nga vetë vajza e tij, por në fund kemi një mesazh vlerësimi për të. Është një film, unë do ta vlerësoja një film si iniciativë shumë të mirë të dy autoreve austriake, që janë studente dhe janë të reja, por si filmi parë i tyre ishte një gjetje shumë e mirë, Working Dogs, që e pam përsëri mbrëm. Sot presim të shohim disa filma të tjerë, unë dua të veçoj një film holandez, që nuk më kujtohet emri, them drejtën, por Zeheben, po. Çfarë do thotë Zeheben? Nuk e di çfarë do të thotë. Duhet të jetë në holandisht, prandaj. Por që bëm fjalë. Ne kërkojmë për pas pak. Në mënyrë shumë fine, autorët kanë sjell diçka të jashtëzakonshme si një gjë shumë normale. Domethënë bëm fjalë për hezitimin e njeriu që është me këmbë të prera, të amputuara dhe fillon të ndjej paragjykimet e shoqërisë, pastaj e kupton që mund të përfshihet në botën tonë, mund të jetë pjesë e jona dhe po është dhënë filmi në një mënyrë kinematografike të shkëlqyer për mendimin tim. Ka shumë filma të tjerë, të them të drejtën, por më të mirën nga më të mirët. Më të mirë nga më të mirët. Unë shpresoj shumë që sot është ditë e fundit dhe edhe pse në Prishtinë do jetë një ditë shumë e ftohtë, shpresoj shumë që kinema do mbushet, jo vetëm sepse është më ngrohtë, por të them të drejtën, mua më pëlqen që filmi të shijohet në kinema, për vetë atë atmosferën që krijon, për vetë vibin që ka, po ta themi me një gjuhë tjetër. Atë ndjesinë që ta japë. Shpresoj shumë që këta lloj filmash të shijohen në këtë mënyrë, jo vetëm nëpërmjet celularit, domethënë ju bëj ftesë sidomos të rinjve që të mos largohen nga kinemaja, të vinë sot që është ditë e fundit, është një rast shumë i mirë që të ta shijojnë këtë. Mos të harrojmë të cekë në falë që është edhe hyrja e lirë, po ashtu të thotë kjo, nuk ka nevojë me pagu bilet. Kjo është gjithmonë shumë e rëndësishme se shpesh herë na pyesin
ka ndonjë ftesë shumë të veçantë apo ka bileta, na realisht na kem dëshirë që ta promovojmë kauzën për cilën jem e ceka në qysh në fillim që kem shumë persona me aftësi kufizuara që janë pjesë e jona. Kjo është më rëndësi, pastaj domethënë gjonat e tjera janë krejt dytësore, sidomos ku është me ardhë dhe me pa filmat e me pa prezantimet e tyre. Në prap do të kemi edhe sot performancat e disa djenve shumë të sukseshëm, do të kemi brenda, do me thonë nominimeve, brenda natës që do të mbyllet, do të kemi edhe performancat shkurtra që me ba pak ma relaxu se natën. Zotri Pandeli i përmëndi preferencat e tia, burim që ndronët në shien e njejtë? Po, realisht, për pos këtyre filmave, unë e mendoj, na kemi pas në platformën tonë që pranojnë filmat, kemi pas diku rreth, ndoshta rreth 1000 filma përgjithësi që kanë ardhur prej vendeve ndryshme të botës. Për 1000 filmave ne kemi selektor profesionist festivalit, për pos meje që jam regjisor, ne kemi edhe drejtor fotografie, aktor, skenograf, kostumograf, producent, kemi krejt brenda stafit festivalit, gjithashtu kemi bashkëpunëtor të jashtëm ku i shohim gjithë filmat bashkarisht, edhe bëjmë një përzgjedhje prej 200 filmave në base. Prap i shikojmë edhe një herë 200 filma dhe do të bëjmë një përgjede për 50 filmave, për shkaku i kohës që nuk kemi mundësi me shfaqin, kene ma më shumë, dhe me thonë, ta shprej atyre filmave, këta 50 sigurisht që janë si cili fitus për mu. Po Pandeliu sigurisht i ceki 2-3 që janë, dhe me thonë, se gjithë edhe të tjertë, unë e mendoj që janë filma tjarë zakonshëm, mu i ceku në një 30 që janë filma që i kësha dashtë shumë, realisht, nëse do nga me cek filmat shumë të mirë, shije dhe me thonë që prej gjitha tyre filmave, janë këto filmat, ku janë filma me çmime ndërkombëtare, vitin e kalumë të ceku, dhe me thonë, filmi Anne Rich Goodbye, ku fitoj çmimin kryesor të na, pas taj fitoj çmimin Oscar, pas neve. Dhe me thonë, ishte pjesë e jona, mandej çmimin Oscar, edhe sigurisht që edhe juria të na e vlerësuan pozitivisht filmin, ku fitoj edhe çmimin Oscar. Edhe në këtë vit, besoj që do t'jetë ndoshta njëri prej filmave që do t'jetë pjesë e Oscarit më vonë. Shpesojmë shumë. Më qenë se dhe bojafruami dhe fundit të bisedes, Zotri Pandeli, diçka për fund për tënë, lidhur me festivalin, e që mbetëm do shta pa e thënë? Ne gjithmonë jemi mësuar që të themi suksese në rrugën që ka nisur, po unë e shohë që nuk është më fillimi, është një festival i konsoliduar, nga thjesht fakti i cilësisë të filmave që vinë, i gjeografisë të filmave që vinë, që nga Shtetet e Bashkuara, Europa, Irani, nga gjithandej, dhe e shok që pavarësisht se ne jemi vendet vogla, por kjo është një epicentër shumë e rëndësishme artit, jo vetëm për rajonin, por në përgjithësi për gjithë Ruzullin, dhe nuk dua ta mbivlerësoj, por më pëlqen sepse është një tematikë e zgjedhur, është një tematikë ku këto grupet e marginalizuara, grupet e vogla, grupet me artist apo persona zakonshme aftësitë kufizuara gjen një tribun, gjen një skenë ku ta shprehin veten, dhe kjo mendoj se është vlerësimi i madh që shoqëria jonë mund t'ju bëj këtyre shtresave. Dhe për këtë sigurisht merita i takon organizimeve të tilla, i takon këtij festivali, dhe shpresoj që do vazhdoj të rritet në të ardhmen, qoftë nga cilësia e filmave, qoftë nga gjeografia apo numri i filmave. Faleminderit. Mbërim kam betur edhe gjysë minuti dhe në fund të programit. Ku do e përmbyllim të bashku pasaj. Në kësha do është vetëm i falendru gjitha ta që na qëndrun mbrapa prej filimi, prej edicionit parë, po si do mas edicionin e fundit tani, i fundit, në shalas dhe tjetë edicionin. Po flasim për këte edicion, edicionin e 4 të festivalit. Ku na kanë qëndrun mbrapa shumë njerës, dhe tëtë edhe familjarët e personave që thashtë dhe më ku kemi pas komunikim të vazhdushum, duke falendru gjithë sponsorët, gjithë mediat, dhe tëtë që na kanë përcjellë, mos të haroj edhe jurin, edhe personat që i kemi këtu, personat ndryshum nga jashtë, kemi shumë njerës të thashtë dhe më thonë në kinema kanë kalu dheri me tash bi 6-700 persona, ku di une pjesë mars, autor, të shikues e kështu me radhë. Unë po shpresoj që kjo po na jep motiv që edicionin tjetër me vazhdu, me bë edhe shumë më të mirë. Edhe njëkohësisht kisha dashur miftu edhe një herë gjithë publikun e gjatë Prishtinës edhe gjithë Kosovës të vinë të shohin historitë e bukura që do të shohin edhe sonte në orën 19 në Kino Armata në Prishtinë.
Gjithashtu do të shohin performancat e bukura dhe do të shohin ndarjen e çmimeve. Sotri Bandelo, pashtu dhe burimi, falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit të mëngjesit dhe shpaloset dhe programin dhe këto dy netët se si ishin dhe ju të shohim sonte shumë suksese dhe ju presim sërish në studio për të folur për sukseset e filmave të radhës. Faleminderit shumë. Dhe kështu së bashku po e përmbyllim programin e mëngjesit për ditën e sotme. Të ndruar shikues.